Sa herë që flasim për libra, un kam një kënaqësi të veçantë sepse flasim për botën e mendimit, e cila ditët e sotme na mungon jo pak. Pikërisht për një libër do të flasim sot për një autor të ri, nuk është dhe agjiri, megjithëse po them është i ri në moshë. Kështu që e kam fjalën pikërisht për librin e fundit të Blerim Vakës, të 13-tët në korridoret e kohës. Se kush janë të 13-tët dhe për çfarë bëhet fjalë? Le të na e thot vetë Blerimi, të cilin e kam në studio. Blerim, të falenderoj që je këtu së bashku me mua për të folur për librin që mua më pëlqen shumë. Ju falenderoj ju për ftesën, edhe është kënaqësi e veçantë të flas për librin edhe për artin përgjithësi. Gjithashtu. Sidomos me miq të mirë të librit të si. Ti përveç se je shkrimtar, je edhe piktor, do mos ka apo jo, kështu që ngërthen disa disiplina të artit. Shiko, titulli i librit të fundit, të cilin ti e ke promovuar jo shumë ditë më parë, ndoshta dy javë më parë, diçka e tillë, është të 13-tët në korridoret e kohës. Kush janë të 13-tët? 11 personazhe, janë personazhe reale që kanë jetuar më përpara, të cilëve unë ju dërgoj letra, edhe ata më kthejnë përgjigje. I 12-ti është një personazh nga armja, që unë kam dashur ta quaj të kulluari, duke mos e ditur se kush e... Po do ta shpjegojmë pak më vonë, sepse është... Dhe i 13-ti jam unë. I 13-ti je veti. Nga 11 personazhe që kanë jetuar më përpara, janë personazhe nga Shqipëria dhe bota. Migjeni është plotësisht shqiptar që ka jetuar në Shqipëri, e ka shtri aktivitetin e vetë në Shqipëri. Muhammed Aliu, pasha i Egjiptit, është prapë me origjinë shqiptare nga Kavalla, i cili është shqiptar, po aktivitetin e ka shtrinë në përbot. Edhe personajet tjera janë personajet nga bota, si Veronika Frank, Kom, Malcolm Mix, Nietzsche, Leonardo da Vinci. Do t'i përmend, subjekti i librit, cili është, pra çfarë ndodh në këtë libër me këta 13 personaje që ti i ke sjellë? Libri është një farë forme e tillë që përfshin shumë lloj çështjesh edhe problematikash. Po thuaj se të gjitha problematikat që ne i hasim në përditshmëri, qoftë nga historia, qoftë nga psikologjia, qoftë nga filozofia, janë tema të ndryshme dhe nuk mund të përkufizohen vetëm me një. Por ajo që e bën librin që ndoshta mund t'i vesh një farë subjekti është balafaqim me të shkuarën drejt së ardhmes. Prandaj është quajtur edhe në korridoret e kohës, sepse ky është një takim i 13 personazheve, duke përfshirë edhe mua nëpër korridoret e kohës, të shkuarës, të tashmës edhe të ardhmes. Të kuptoj. Pra si të thuash, nga çfarë unë hapa për shembull përmbajtjen në fund të librit, ku janë 13 personazhet. Pra, si të thuash, libri është i ndërtuar në bazë të një letërkëmbimi me secilin prej këtyre. Letërkëmbim që e ke bërë ti, po them, apo jo. Me secilin prej këtyre 12 personazheve, ku i 13-ti je vetë ti. Dhe leti përmendim pak personazhet, dhe pasi do të pyes edhe pse 13, a ka një simbolik numri 13? Po. Personazhi i parë është Migjeni. Personazhi i dytë është Veronika Franco. Personazhi i tretë është Malcolm X. Personazhi i katërt është George Orwell, apo jo? Po. Personazhi i pestë është Freudi, Sigmund Freud. I gjashti është Sofokliu. Sofokliu është tragjediani i lashtësisë. Personazhi i shtatë është Helena e Trojës. Interesante, do të pyes pse Helena e Trojës. Personazhi i tetë është padyshim Dante Alighieri, shkrimtari i madh i Rilindjes. Në vazhdim është Leonardo da Vinci, më pas Muhammed Ali i Egjiptit, se mos e ngatrojmë me një tjetër personazh. Padyshim nuk mund të mungonte Nietzsche, filozofi i madh gjerman. I 12-ti është i kulluari. Ky personazh që unë do të pyes pak më vonë ty pse i kulluari dhe pastaj në fund i 13-ti je ti vet autori. A ka një simbolik numri 13 se duket sikur është ajo 12 plus 1 numri simbolika providenciale, nuk e di. 13-ën unë e kam pa gjithmonë si numër të bukur. Pavarësisht klishet që janë ndërtu në lidhje me ta që numrin 13 edhe
Erdi edhe sepse unë doja të përfshija 12 muajt e vitit, 12 dishepuj, shokët më të mështë. Pra, ka një farë simbolike providenciale, po themi kështu. Edhe mbi gjitha për të athy atë mitin e bestytnis, dhe më thonë, që farë mirën e mund të punojmë e 13-ën, mund të kemi të pranishëm, mund të bëmi 13 vetë, mund të ashenojmë diku 13, sepse njerëzit e shmangin këtë, për shumë. E ka kam thonë edhe diku tjetër që edhe në përgejtë të... Është të vërtetë, në fakt. Mungon 13-ta. Shumë vendet bodës mungon numri 13 për ashensor. Në për hotele, ashensor. Për hotele, po. Data 13 konsiderohet si ditë tërsi dhe bestytni, për shumë. Për këtë arsye, doje që 13-ën të bëja të pranishëm, dhe me thonë. Unë me këtë liber, si që është edhe vetë numri 13, doja të zhja një bëshlëk në aspektin letrar ose filozofik. E kuptoj. Atë bëshlikun ku mungon që njerëzit e mungojnë, unë doja të zavënsoja. Shiko, unë sigurisht nuk duaj që të themi që të shka këtu, sepse duhet që të lexojmë librin, nuk duhet që kuriozitetin të shuajmë për mes ligjërimit, është e shëndetshme që ta lexojmë, por duhet që të ndaleshim së bashku të disa prej këta personajë që ti ke zhvilluar letër këmbimin. Nuk e ti për shumëll cilë të doje ti që të përmendim specifikisht? Qoftë edhe për të nëzitur sa do pak kureshtje në ledzuarësit, atër i që në ndjekin tani. Kur pëthoje nuk do të thonim gjitha, direkt me erdhë një mëndim edhe thash me vete që edhe po të dumë nuk i themi do të gjitha. Sigurisht, sepse së një kone mja. Jo vetëm për qëfar përmban libri, po edhe për qëfar atë që supozon që duhet këtë brënda. Edhe është një libër shumë kompleks, se duke i prekur të gjitha temat, duke pas qëllim përsosjen ose përmisimin e njeriut në shëshëri, normalisht që është shumë e vështirë për ta përmbledhë dhe për të bo një, për të bo disa përmbledhje. Ndërsa për personajët, për të folur, unë i dua të gjithë njësoj, nuk di t'i ndaj. Nuk e vëndushim. Mirë, atër, me qënë se ti nuk i ndanë, do përpishem që t'i ndaj unë, po them kështu në mënyrë figurative, në bazë të... Kjo dhe ishte hako madhe më e bukur, sepse përzidhe nga ti është... Në bazë të... Po e mbajmë kështu si kriterë, në bazë të kuriozitetit që më njallin si emra, si personaje. Për shembul, letërkëmbim me Veronica Franco. Kush është Veronica Franco? Veronica Franco është një kurtizane nga Mesjeta. Edhe them që në fillim kurtizane, sepse për atë është më famshme. Pavërsi se ajo ishte... Italiane, e? Po, italiane, nga zonat e Venecias. Edhe pavërsi se ajo shuhet si një kurtizane, ishte poete, ishte intelektuale, ishte njëri angazhuar në shoqërinë, në politikë. Vërtet? Po. Se duke qenë kurtizane për klasën e lartë shoqërisë, sa asaj kohë, me politikanë, deri tek edhe mbreti i Francës, edhe duke i pasur këtë lloj klientele, normalisht kishte edhe formimin e vetë intelektual, edhe backgroundin shoqëror të tillë që mund të bëhe një njeri i angazhuar. Edhe e zgjodha për shumë lloj arsyesh, edhe për ta pyetur se si, për shembull, është jeta një kurtizane, edhe për ta pyetur për çështje politike, çështje shoqërore të atyre kohëve, edhe për ta komplementu që në të njëjtën kohë vazhdonte dhe ushtronte aktivitetin e vetë si filantropë dhe si poete. Ishte vetë poete, kishte bo një shpi botuse për vete, për poete të tjerë, edhe në njëjtën kohë ushtronte edhe filantropi tjera duke ndimu fëmi që nuk ishin prindrit ose njerës tjerë. Dhe me thonë është një figurë shumë komplekse që vetëm duke u futur në bashkëbisedim me ta, mund të zbulosh gjërat bukra dhe... Një kurtizane... është një moral, është edhe një moral, dhe më thonë që mund t'i bëhet shëqërisë sot, në përmjet këti personajë. Një kurtizane e cila ka një background dhe një veprimtari të mirë fillt intelektuale. Mos më thuaj asgjë më tepër, sepse kam i dëshirë të jashtëzakonshme që ta lexoj se çfarë përmban ky personazh në vetë vete. Mjaft interesante, do thoja. Nëse do kalonim në një personazh tjetër, Helena e Trojës, çfarë na thot? Helena e Trojës, si që ka ndodhë edhe me disa prej këtyre personazheve që kam dashur të thyen thojza, mite,
Zjodha Helena e Trojës për dy arsye, për thy një mit, që luftarat nuk bëhen për, si që thuhet zakonisht për një femër, bëhen për arsye tjera. Edhe në të njëjtën kohë duke tregu këtë vërtet, që normalisht e kanë thonë edhe tjerë para me, por unë e kam sjellë në formë artistike, doja të bisedoja edhe në lidhje me dashurinë. Doja të bëja që shpesoj njerëzit edhe të besojnë tek vlerat e dashurisë. Aty ku dikush mund të shikoj të rathti në bas të një thashathemi ose një përgojimi, aty mund tjetë e mirë fillt një dashuri e pasta, ose një dashuri e fuqishme që i thyen të gjitha llojet e barrierave politike, luftarake, etj. Të kuptoj. Vetëm aty ja kam leju vetes, do më thonë, të bëj një farë truku vetë, kurse me tjerët jam përpjek që edhe përgjigjet e tyre, përveç pytjeve të mira, ose bisedave të mira që kanë qenë tërsisht reale, që kanë qenë letra të shkruara, që unë do t'ja u kisha shkruar edhe po të kishin qenë gjallë, në përgjigjet e tyre jam përpjekur që edhe pse ata nuk jetojnë, duke marrë në analizë faktet historike të personazheve, duke marrë parasysh formimin e tyre në fushat të caktuara, kam besuar që këto do të ishin përgjigje. Nuk ja kam lejuar shumë vetes të rrëshqas nga çfarë janë ata si personalitete. Pra, ndërsa tek Helena Trojës, që është edhe më e largëta, ja kam leju vetes të bëj pak trillim. E kuptoj. Pra, personazhet për të cilët ne disponojmë të dhëna historike dhe ua njohim stilin dhe veprat, në përgjigjet e tyre ti i ke qëndruar, po themi, stilit të tyre dhe mendimit të tyre. Po, në përgjigjësi. Në përgjigjësi i ke qëndruar. Pra, për shembull, kur ke bërë letërkëmbim me Nietzsche-n, në përgjigjet e Nietzsche-s ti i ke qëndruar formës nietzscheane të mendimit, po them, pak a shumë. I kam qëndruar edhe formës ti, dhe më thonë, kundra rrymës, dhe më thonë, edhe letra ime që ja dërgoja ti është kundër Nietzsche-s, më thojza. E kuptoj, pra edhe e ke goditur Nietzsche-n me Nietzsche-n. Po, edhe përgjigja e ti, dhe më thonë, është tillë që vjen duke e njoftë stilin e Nietzsche-s, se si ndoshta do t'ishte përgjigj në qoftë se do t'a kishte marrë me dashamirësi letrën, se po ta kishte marrë me dashamirësi, i bie që do më kishte kthy atë përgjigje, se normalisht formën e përgjigjes arrogante mund edhe mos të kishin kthy përgjigje, ose mund të kishin kthy një përgjigje edhe jashtë asaj ç'a besojnë vet, po. Duke besuar që ata janë në korridoret e kohës, edhe janë njoftur edhe me fakte të tjera që kanë ardhur pas tyre, domethënë me kohës tashme, është marrë në konsiderat edhe kjo pjesë, domethënë në përgjigjen e tyre. Qartë. Që tashmë ata e njohin edhe këtë realitet të sotëm, edhe normalisht bëjnë disa hapa mbrapa, si personazhe, për shembull. Në qoftë se kanë pasur një mendim të caktuar në atë kohë, duke njoftur se si erë vjen e ardhmja, ata kanë bërë një hap mbrapa, për shembull. Me qenë se përmendë Nietzsche, i kam shkruar për mbi njeriu, se normalisht të gjitha veprat e tij më duket sikur në thelb kanë nxjerrin e një mbi njeriu ose një mendimtari edhe një grupi shoqëror edhe në përgjithësi pastaj gjithë shoqërinë për ta nxjerrë në një nivel shumë të lartë mendimi edhe kështu. Edhe duke e pyetur për mbi njeriu, për shembull, unë vej para disa fakteve, për shembull, Nietzsche-n edhe që po ndodhin sot. Edhe i them, ja kthej Reston, i them, Nietzsche e kanë vrarë mbi njeriu. Mbi njeriu vdiq. Ashtu si që tha dhe i të kështu foli Zarathustra që tha Zotin e vranë, Zotin vdiqë, edhe unë i këtheva reston. Edhe mbi njeri ju jotë, ka vdekur, sepse e kanë vra. Edhe duke i tregu fakte pse e kanë vra, për këto lloj arsye, zhvillimi teknologjisë, inteligjenca artificiale, fakti që edhe vetë filozofia Nietzsche-s për mendimin tim kishte një farë kontradite, atëherë unë gjeta disa pika dopta, që i konsiderova unë, aty që ku mund të kapesha dhe të asilja në këtë lloj forme letërkëmbimi me të. Interesante, mjaft interesante. Unë duhet të pyesja edhe për një tjetër personazh, dhe nuk do të pyes më për personazhe, sepse do duhet që e thash dhe pak më herët, ta lexojmë. Po duhet të pyes për një personazh shqiptar që më bën kureshtje. Pse është midis këtyre, le të themi, njerëzve Muhammed Aliu i Egjiptit? Çfarë ke biseduar ti me Muhammed Aliu? Muhammed Aliu
nuk është e njohen shumë shqiptare, edhe njerëzit nga bota, por është një personalitet shumë i veçantë. Edhe unë mund thoja që do filloja do bia në diskutim, po ndoshta do ta vija si personaliteti më të lartë shqiptar ndonjëherë në botë. Vërtet, unë, po pse? Unë personalisht. Sepse ai arriti deri aty sa të ndërronte për shembull për një perandori paralel me perandorinë osmane, edhe që të ishte ish shfaqi shumë vështirësi edhe aleatëve europian. Ishin ata që i than zbrapsu në momentin që ky po kundërshtonte sultanin. Dhe më thonë, ishte një rrezik shumë i lartë dhe nuk mendoj që perandoria osmane ka pasur një kërcënim deri në atë moment, një kërcënim real sa ishte ai i Muhammed Alis. Një kundërshtim. Ai themeloi një Egjipt modern. Asnjëherë nuk e bër një shtet tërësisht vetin edhe të shkputur nga çdo lloj ndikimi. Po edhe pse ishte një pashallëk nën perandorinë osmane, i kishte ato momentet e autonomisë plot që udhiste veshmas edhe po priste momentin për të bënë një perandori, jo vetëm për Egjiptin, po për të përfshirë brenda vetes lindjen e mesme, Jordaninë, Sirinë, Arabinë Saudite të sotme. Andoronte shumë larg. Edhe ishte një personalitet shumë i veçantë, ishte shqiptar. Edhe duke qenë se kanë lënë pak si në mjegull edhe nga aspekti historik, doja që ta nxjerrja. Interesant. Blerë, unë dua të të pyes pak në lidhje me punën që të është dashur ty për të bërë librin. Besoj ti ke lexuar shumë, sepse ke përmbledhur disa prej kokave të mendimit botëror të gjitha kohërave dhe besoj të është dashur që të shletosh shumë, të mbledhësh shumë material, po themi. Sa kohë të desh që ta çoje librin nga fillimi në fund? Personazhet këtu janë personazhe që realisht mendoj që kanë ndikuar goxha tek formimi im edhe kam pasur një lidhje të veçantë para se të ta sillja si libër. Edhe duke pasur këtë lidhje të veçantë me personazhet, edhe duke i dashur, duke i pas lexuar edhe shumë kohë më përpara, e kisha më të lehtë në thelb që unë të di çfarë të kërkoj, çfarë të pyes nga këta. Se kjo është ideja e këtij libri, që duhet edhe të dija se çfarë ti pyesja. E kuptoj. Sepse nuk mund të bëja një bisedë thjesht me ta. Duhet që bashkëbisedimi me ta të kishte mesazh, të kishte një moral, të sillte një diçka të re, domethënë. Edhe duke qenë se unë këta i njija, e kisha relativisht lehtë pjesën e parë të punës, domethënë, letër këmbimet, nuk më është dashur shumë, është dashur rreth një muaj e gjysë që të bëj 80% të letër këmbimeve. Ti shkruash, të ulesh dhe të shkruash libër. Të ulem, t'ju dërgoj letër edhe të presësh përgjigjen. Të prej tyre, domethënë, nuk më është dashur shumë kohë. Por është dashur një vit, disa muaj që realisht ta përmbledh dhe ta përmbyll si libër, sepse kishte një periudhë shumë gjatë kohë që unë kisha lënë librin në fjetje, duke pas dilema për ndonjë personazh, sepse ka pasur edhe personazh që unë nuk e kam futë tek libri, ka pasur edhe tjerë që e kam shtuar në dy muajt e fundit para botimit. A ka pasur personazh që e ke hequr nga libri? Po, ka pasur. Duhet të pyes se cili është? Do ta themi? Do ta mbajmë sekret. Do ta mbajmë sekret. Do ta mbajmë sekret. Okej, aha. Është personazh kontrovers. Është po, është vërtet. Është personazh shqiptar. Nëpërmjet atij personazhi kam dashur që të kap në mënyrë tangjentale një personazh tjetër edhe historinë shqiptare, por duke qenë që hante shumë diskutim edhe mendoj që është letër këmbim i bukur edhe ai, po nuk ishte tamam për këtë libër. Si personazh, edhe kjo ishte pjesa për ta tërheq, edhe pastaj u desh për të plotësuar të 13-ën, u desh që të shtoja Nietzsche-n edhe të kulluarin. Interesante. I kulluari kush është? I kulluari është një personazh nga Ardhmja, që unë i bëj letër edhe vjen pas bashkëbisedimit me Nietzsche-n, sepse duke biseduar me Nietzsche-n për mbi njerëjun, okej, thash atëherë, në basë mbi njeriu të vra, si do bëj që kush do e nxjerrin dritë njerëzimin ose botën tonë, thash, duhet gjej një gjetje të re, dhe thash i kulluari. Në shpikërisht personazhi... Dhe është ai personazhi i të Ardhmes, i të Ardhmes, të cilin, jo vetëm Nietzsche,
e ka pritur, po gjithë shoqëria e pret një personazh të ardhme që do bëjë një kombinim më të mirë të problematikave të shoqërisë, domethënë duke është gati personazh providencial që e presin të gjithë edhe besimet fetare në formën e tyre, edhe filozofia mendimi në formën e vet, edhe shoqëria në projeksionet e vet. Është megjithmonë është një pikë takimi fundore i historisë. Der, përpara se ta mbyllim, diçka të fundit. Libri nuk është libri yt i parë, kam përshtypjen, ti ke edhe një libër tjetër apo? Po, kam një libër të parë i titulluar Takim me të pamundshëm. Ai është në poezi. Edhe ajo është dashuria e parë, domethënë. Poezia. Po, kjo është dashuria më e madhe. Proza. si libra, sepse ndërmjet poezisë dhe prozës tashmë nuk di ti ndaj, dikur i ndaj edhe mendoja që është proza. Edhe para se të vija si libër, nga mënyra se si shkruaja, gjërat që shkruaja, isha më shumë tek proza. Pastaj fillova ato ngjarjet prozaike. Doja që ti koncentroja, ti sillja në formë esence, edhe fillova eksplorova poezinë, edhe tani janë dy dashuri që nuk është se mund të përzgjedhim midis të dyja, janë. Nuk mund të përzgjedhim, secila ka veçantitë, secila ka veçantitë vet në momente të caktuara. Me një poezi mund thuash në momente të caktuara gjëra shumë po nuk e di pse të paktën në shprehje ti më dukesh më shumë poetik sesa prozaik, megjithëse mund të jetë perceptimi im. Se di. Me qenë se janë të dyja tek unë si dashuri. Kështu që Bler, të falenderoj, për mua ishte bisedë shumë e këndshme dhe të paktën ju falenderoj edhe përveç aspektit estetik që ke nxitur te unë përmes librit, edhe kureshtin gjithashtu për ta lexuar atë. Dhe ta them sinqerisht këtë pjesë. Ta uroj lexim të këndshëm të librit edhe të falenderoj shumë për ftesën. Ishte kënaqësi. Edhe për mua.